Personat që trajtohen në qendrën rezidenciale të zhvillimit në Korçë kanë marrë në këtë fund vit dhurata mjaft të vlefshme nga klubi Rotari i Korçës. Ky klub ka në themel të aktivitetit të vetë shërbimin dhe shtresave në nevojë dhe pikërisht për këtë fakt vendosi që në këtë festa të jetë pranë qendrës rezidenciale të zhvillimit, duke i dhuruar një televizor dhe një lavatriçe për të cilat kjo qendër kishte nevojë. Tani më jemi në festat e fund vitit dhe është një arsye më tepër për të ndihmuar të braktisurit, të sëmurët, të pashpresët. Nuk është se ne zgjidhim problemet e shoqërisë, pjesë vulnerabile të shoqërisë. Por le ta mendojmë veten si një grup zitëllonjash, që megjithse nuk mund të ndriçojnë me dritat e tyre të vogla, nuk mund të ndriçojnë ose të vrasin errësirën e dhimbjes, të paktën ato bëjnë aq sa munden dhe mbajnë gjallë shpresën. Ne kemi zgjedhur këtë institucion si vjet për të sjellë diçka, një lavatriçe, një televizor që institucioni kishte nevojë. Unë dua të falenderoj shumë në emër të gjithë stafit dhe përfituesve Rotary Club, që jo vetëm gjatë festave të fund vitit, por gjatë gjithë vitit janë prezent duke na ndihmuar për të gjitha problemet dhe nevojat që ka qendra. Në qendrën rezidenciale të zhvillimit në Korçë trajtohen 37 persona prej moshës 20 vjeç e lartë.